الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Falëndërime dhe tërë lavdit janë për Allahun Dhul Gjelal, përshëndetje dhe shumë selame janë për Muhammed Mustafan, familjen e tij, shokët e tij dhe mbar ummetin e tij deri në ditën e madhe të Lahtaris, dita Kiametit, dita ringjalljes, dita e prezantimit veprave tona para të madhit Zot, Ati qof shumë fal. Të dashurit e mi, vëllezër xhamat, me lejonin nga thellësia e zemrës dhe shpirtit tim, t'ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, duke lutur Allahun e madh, Ati qof shumë fal, që sot e cila është dita e Xuma, një ndër ditët më të dashura të Allahut prej ditëve të javës, që të bëhemi në xhamiat tona, këto xhamia të bukura që i ka trulli shqiptarisë, që i ruan me krenari, i ka rujt dhe do t'i ruan, e inshallah këtë trashëgimi kulturore, kombëtare, fetare, na mundson Allahu Dhul Gjelal me aulan të freskët gjithë gjeneratave që vinë pas neve, edhe është Zotin këto troje të flitet shqipja, edhe të këndohet e ezani Muhammedit alayhi salatu wassalam, e të valvën flamuri ju në deri në ditën e Kiametit ja Rabbel Alamin. Mos pritoni kësaj duaje o burra shqiptar me i thon amin, sepse nëse pritoni dini se nuk e keni hak imanin për Allahun Dhul Gjelal, sepse ky iman na mëson me dash këtë vatan, ky iman na mëson me ndëru këtë shqiptari, dhe ky iman na ka mësu me mbrojt nëse është nevojë edhe me kokat, edhe me trupat tona, kështu na ka mësu të partë, kështu e kemi përjetuar edhe vetë, edhe kështu do t'i mësojmë fëmijët e tanë deri në Kiamet. Për ndryshe, po e devijuam rrugën, atëherë do të na mallkoj Zoti me laçet e tij, do të na mallkojnë shpirtat e shahidave, edhe historia nuk do të na përmend për burra të mirë. Prandaj këto do të mi pas parasysh se kur i kemi parasysh xhamat dhe besimtar të nderuam, dijeni se çdo pengesë është shumë e lehtë me ka përcy, se njëherë në këtë botë jetën kena me e ba, edhe e kemi obligim botën, jetën e kësaj bote me ndërtu, e jo me shkatru se Zoti e dën ata që e ndërtojnë, e Allahu Dhul Gjelal gjithmonë komi në nënvlerësu ata që e shkatrojnë dhe ata që e humbin edhe e prishin, ma mirë t'i jesh prej atyre që e ndërtojnë, madje qoftë edhe një tull, se sa runa Zot jesh prej atyre cilin e prish, e shkatran, e demelën, e kështu me radhë. Andaj ky popull ja ka bërç të lumit Zot falënderimin, ja ka bërç imanin, këtij vatanit ja kemi bërç dashnin dhe respektin, këtij vatanit ja kemi bërç ndërtimin dhe afrimin dhe mbrojtjen e tij me çdo kusht, edhe me çdo çmim që ekziston. Andaj jam i bindun se edhe në xhami luhet roli konstruktiv që këta burra dhe këta besimtar e treja me i pa në rrugën e Allahut Dhul Gjelal. Vllazën të dashur, na shqiptarët, na xhamati, na besimtarët, cilët i takojmë besimit ton islam me krenari e thojmë, duhet me ditë fare mirë se çdo kush i cili tenton me na humb historinë, me na nënvlerësu qëndrimin patriotik të shqiptarisë, ai nuk është besimtar i Zotit, Ati qof shumë fal, sepse kjo fe edhe ky din, edhe ky iman, edhe ky Kur'an, edhe fjalët e Muhammed Mustafas kur njëherë nuk kanë thirrë që me jekë dorë shqiptari prej shqiptarisë vetë. Kushdo që thot ndryshe, kushdo që ju mëson ndryshe, kushdo që ju mundson ndryshe, dijeni se ai është armiki i këtij populli dhe armiku i dinit islam. Se ne jemi shqiptar, musliman, besimtar të Allahut Dhul Gjelal. Duke e rujt islamin, ne e rujmi shqiptarin, por duke e rujt shqiptarin, ne i japëm hapësir islamit, se nëse nuk e kemi atë dheun e shlirum, se nëse runa Zot nuk e kemi vendin e sigurt, nuk mundu mas namazin e gjumas me e fal, nuk mundu mas namazin e bajramit me e kry, nuk mundu ma djetë jemi krenar në vatanin ton.
Andaj Allahu Dhul Gjelal në sjeli një shembëltyr, një yrnek shumë të madh, jo vetëm arabëve, por krejt botës mbar. Kush don me pranu fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, ja solli Muhammedin alayhi salatu wassalam yrnek për botrat. E cili është ai yrnek? Ai yrnek është që ta besoni Zotin hak, ta jetoni jetën si besimtar, gjithmonë duke njoft vetveten e juaj prej llojit që Allahu ju krijoi. Cilët grupi jemi na, cilët lloj jemi na, cilët kategori dhe komsi takojmë na. Na jemi të kumbit shqiptar, Zotin ka dash prej këtij lloçi, prej kësaj balte të bekuar që i ka rënjet, jam i bindun autoktone deri në berthomen e tokës, lidhën e nyje, kush që zgjidh atë nyje nuk ka. Edhe pse janë munu sllaft, edhe munuen halo me bashkëpunimin e shumë tradhtarëve që flasin shqipen tonë, edhe kanë të njëjtën pamjet tonë, mirë po të dashurit e mi, ata demaskohen, jenë shqipfolës e nuk janë shqiptarë. Jenë shqipfolës e nuk janë shqiptarë, sepse shqiptarit i ka hije me kanë besimtar, edhe mos me lëshu rrugën e Zotit, dhe për asë një qmim këtë vend bekum që ne ka falë Zoti, mos me ja falë kërkujt, sepse shqiptaria ka humbë vend vllazën, ka humbë territore, ka humbë njerëz gjatë historisë vetë. Andaj ka ardhur koha dhe momenti që ta ndërtojmë këtë vend dhe ta rritum numrin e banorëve të vendit ton, sepse kështu kryhet emaneti i dëshmorëve ton, edhe kështu realizohet kërkesa pejgamberit ton. Kështu kryhet emaneti i dëshmorëve ton, kështu kryhet kërkesa e emanetit pejgamberit ton alayhi salatu wassalam. Andaj vllazën të dashur, e lut Allahun e madh që ta marrëm yrnek që thash në fillim, Muhammedin alayhi salatu wassalam, sepse ky Muhammed alayhi salatu wassalam, puna e parë kur erdhi në Medinë, u detyru prej kufarëve Kurejshit mushrikin me lëshu Mekketul Mukarrame, me lëshu Qabën e bekuar. Erdhi në Medinë, kur erdhi në Medinë, fjala e parë që e tha, muhabetin e parë që e prezantoj, bisedën e parë që e u tha medinasve, të gjithë atyne burrave dhe atyne grave, 3 e 3-ja, pleq e 3 gra e fëmi, krejt banorëve të Medinës, ju tha ja e juhennas, o ju njerëz, ju drejtu o ju njerëz, o ju njerëz, tha pejgamberi alayhis salam, puna e parë, at'imu ta'am, jep ju një buk njerëzve, jep ju një buk. E dyta, tha efshu selam, jep në selam njëri tjetrit, se unë kur dho ty selam, unë e lutëna për ty, ti kur të ma kthej selamin, ti edhe lutësh për mu. Efshu selam, selam o pace, selam o qetësi, selami është rahati, selami është begati, selami është siguri. E treta, tha pejgamberi alayhis salatu wassalam, wa awsalul arham, runi lidhjet fare fisnëre, rune familjen, rune vllazërin, rune kusherin, rune krejt çka keni se t'juja t'jeni, t'juve t'janë, rune vëllaun e juj, rune far e fisin tuj, rune far e fisin tuj. Edhe e katërta, tha o sallu billejli o nasu nijam, falni, tha namaz nafile, natën, kur njerëzit flejnë e ty del gjumi, që tha fali 2 recate nafile, e lutu për popullin tënë, e lutu për venin tënë, e lutu për të ardhmen tuaj. Pasha Zotin këtë fjali, a e dini vllazni kush i ka transmetu? I ka transmetu një Abdullah bin Selam. Abdullah bin Selami u konë të kalumen jahudi, madje u konë prift
pop I jahudive. Kur I ka ni këtë fjalë prej gojës Muhammed Mustafas, ka thonë vallahi, ky o pejgamber I Zotit, vule pejgamberis prej Zotit, ka thonë ashhadu an la ilahe illa Allah wa ashhadu anna Muhammeden Rasulullah. Kur e vetën pse bre ti dje ke atje në sinagog I ke bohi zumet aty në gjematit tën e sa du bonë musliman, thanë të vratën në shkruun vula pejgamberis që të 4 fjallë kom I thonë. Vula e pejgamberis kom I thonë që të 4 fjallë. Pasha Zotë e nisi po qonë, tha ma sjeli Zoti, ma boni Zoti munasib që me e po pejgamberin e Allahut me sytë e mi edhe me e po fjallët e Zotit në të vratë që po realizohen të Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. Për këtë arsye vllazën të dashur, ne si popull shqiptar, neve në ka bo hajrë shumë islami. Shumë islami në ka bo hajrë, mos e harroni këto fjali për izet Zotit, për ju bëj apel juve popullit tim. Edhe sepse këto fjali, këto ligjerota, kanë mund e gju, ka le dili e ka prërën dili, ku del hona e ku silet Jupiteri, kanë mund e gju vllazën në Alaskë, kanë me shku lartë e ma lartë ku ko shqiptar, kanë muni. A e dini pse? Sepse na jemi të interesum popullin tënë me po një ndër popujt më të ngritur në rrugën e Zotit Dhul Gjelal. E kur e kin jetin e poq, qëre vllazën që apo ju thamë, nuk e ky popull pa njetë poq. Nuk e patëm njetën e pastër, pasha Zotin mëruju, mos ga bo me dojnë pe shpije, se ki murzu lëm ki mu bo. Kanë me të tërthur kont, e ki murzu me ro me durë mirë, po ki me ro këkër, me kungull të kres, e lëm ki mu bo. Pse? Je dal pa njetën e mirë. Bënë njetën e mirë, për hirt Allahut Dhul Gjelal. Edhe pun që I bën, leja Zotit. Mos dil mu reklamu, mos dil mu publiku, leja Allahut Dhul Gjelal. Sepse erdhe një djetarit I thanë, o djetar, tha ty Zotit ka mundcu mu konë djetar. Qka thunë tha për një njeri I cili kur ta bën një të mirë, nuk nale të ta përmen, e ta kum bon, e të kum një mu, e të kum gëzu, e të kum qliru, e ta kum letësu. Wallahi tha, nuk o hajrë aty, deri sa e mira, kur t'jepet, duhet mu harru. Duhet mu harru. Dëra djathë, nuk duhet me di qka po jepe majta. Pas e majta nuk duhet me di qka po jepe djathëta. Qërë vllazën të dashur, pse përmenda këtë hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam, pe përmende o vllazën xhamat, për një arsye të vetme, se ky popull shqiptar, popull I cili me të plot kuptimin e fjalës është një ndër popujt më të vjetër në fytyrë tokë. Gjua shqipe është një ndër gjuhët më të vjetra në fytyrën e tokës. Ky popull I cili për plot kuptimin e fjalës është munu me u coptu, është munu mu shkatru, është munu mu asgjësu, është munu vllazni komplet mu largu prej faqës dheut. Pasha Zotin e madh, o vllazën, feja jonë islame, të cilin plesët e tënë të meqëm ata stërgjyshat e parë, para 700 vjete, kur e kanë dëgju në qka thret feja islame, valla po thirka në trimini, valla po thirka në atë dhe dashuri, valla po thirka në bashkim, valla po thirka në unitet, valla po thirka qaj që mbrën atë dheun, shkën gjennet, toni madhe I vogël, kanë ra shahadet. Toni madhe I vogël, kanë ra shahadet, dhe kanë thonë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Edhe kur e kanë dëgju që tonë nuk e keni ni, këto taze këmi u kalzu, sepse është një histori në popullin shqiptar, që armisht e dinit islam nuk e lojnë me u shkru në libra. Nuk e lojnë me u shkru në libra. A ke po, ata që mas shumë t'i kanë dhonë kontribut për shqiptari, mas po këti përmenën libra. Mas po këti përmenën libra. Vllazën, kjo është shumë e vërtet. Për shkak se me o maru dëshiren dikuj tjetër, mas po këti përmenën. Mirë po shqiptarët e kanë një histori shumë interesante që ruhet dem babadem prej burrave të mëdhej edhe për cilët në gëjdhona. Edhe ajo nuk harrohet deri në kiamet. E që ato jam interesuar në si ky hyj I vogël,
me au dhonë një popullit të madh hedije, sepse ky popull e meriton me njoft historinë e vet. Jo më dikush me na kallëzu neve historitë falsifikume, edhe me na i bë tradhtor të heroj, e herojt me na i bë tradhtor. Ja, ka kaluaj vakt. Ka kaluaj vakt, nuk hohet ai pasulmo. Ja, nuk e pranon ky popull e dën të vërtetën, sepse për këtë vërtetë është gjendje me vdek, për këtë vërtetë e namën të Allahut do të sakrifikoj, edhe me të vërtetën e jena të interesum me dalë para madhënisë Allahut Dhul Gjelal. Aja që është për cilë vllazni, se kur ka ardhë mësimet e para të islamit në të ruje, para ardhjes perandorisë osmane, kur kanë ardhë, kanë thonë, ju muni me qëndru me gjuhën e juj, muni me qëndru me adetet e juja, muni me qëndru me dëket e juja. Nëse pranoni islamin, se feja islamin nuk lyp me ju shkomtarizu. Feja islamin nuk lyp juve gjuhën me jo asimilu. Feja islamin juve nuk ju lyp me ju tjetërsu. Bënu muslimane, keni mu bo turqi, jo. Bënu musliman se keni mu bo arapi, jo. Bënu musliman rune shqiptarin. Që tonë pleste kanë marrë vesh mirë, ata të porë tënë, të meqëm, pej tyne ka pos morka, pej tyne ka pos nika, pej tyne ka pos gjëna, pej tyne ka pos gjergja, edhe kanë ro shahadet, e besajnë bosunet, e kanë ru amenin, e jënë me të shqiptarë vetë. E jënë me të shqiptarë vetë, derin kiamet në amen të Allahut Dhul Gjelal, të munu me jetu me marifet, e u munu slavt, u munu me jush, e u munu me i mashtru, e u munu me i tjetërsu, e besa ka pos tentativ, hajtë paracet në ju si Turqi, se ju jeni musliman, e ju jeni si një shqiptar, po gjallar të meqëm, djetar të meqëm, ulemat të meqëm, ja, nuk kanë pranu, ma dje vlazën të dashur, një prej iniciatorëve, që me unifiku popullin në flamurin kombëtar, e në pavarësi kanë qenë djetarë, jo veç djetarë, po ulemo, jo veç ulemo, por vllazni kanë qenë edhe hafuzlar. Unë pe u dhonë një detaj, se pak në dëgjani, për dy burra që ka pos shqiptaria, e ka pos shumë burra, edhe ko me pos, po dy, i ka pos, shumë të veçantë, ata vllazni, ata në dytë jënë vropi dërës gjakatare, tradhtare, si argat shkaut. Mos e arreni këtu. I pari është Haxhi Zeka. I dyti është Hasan Prishtina. Qëre vllazni, kur përmenet Hasan Prishtina, Haxhi Zeka, vallahi do të me koj për ata burrat, se shumë ka dhonë ti populli. Edhe dyti më kam besimtar të Allahut Dhul Gjelal. Hafuzlar të Kuranit kanë që e pasha zëtin e madhë. E komunistat ju munu me na të rëdhu historin që me na hasmnu neve mes veti. Pasha zëtin Haxhi Zeka. Pse ka morë emnin Haxhi Zek? E ka morë titullin Haxhi se u konë qabe në atë ku. E kur u shku taku me një djetar prej Indije, edhe i ka dhe qëre ka thonë, jeni në përfundim të Osmanlive, shpia madhe për Zot e nëzan shpine vogël. Thot bënu të me që më rune, thot imanin, të eruj, thot me kam, për qëre ti, që i ka thonaj djetari indis, këto muhabete e më para 100 vjetë e burra. Thot deri së të keni rujt vatanin me islam, ta shetuti dhe të keni me rujt islamin me vatan. Qëre ti, këto veç me andit e ndritur amunën me i dit. Hasan Prishtina burra kej pasunin e ka dhonë për qëtë vatan. Një metelik vallahi ladhim nuk e ka morë Hasan Prishtina. A krahasaj ata burra me politikajt e Zotit që u dheqin Kosovën. Veç krahasaj, kuja ka dhonë, se ata të porti kanë besu Zotit hak, edhe kanë prit mu taku me Zotin xhenet, këta si besoj Zotit hak, që tu ja ka dhonë pasha Zotin e madhë. Vllazëm besimtar, prandaj po ju bëj apel për hir të Allahut. Amoni ju kuft mos jekni dorë për islamit, se po t'jekum dorë për islamit, pashallahin erë shqiptarie nuk na vjen. Po jekum dorë për shqiptarie ta që trenon, pasha Zotin nuk na vjen erë musliman loku, islami këto, si trupi e shpirti janë këto dy sene me zveti. Andaj o i rini e bekume, pasha Zotin një lajmë që ngova, vëlloj shumë u mërzita, llogaritet në rrugë të Prishtinës.
të mortën me dol pederat, homoseksualsat, edhe me na fliq historinë tënë, me na fliq historinë tënë, historinë që me gjak e kemi, e me kulturë, po cili popull ma i kulturum, cili popull është ma i nerum, cili popull është ma i ngritu se popull i shqiptar, edhe me dol parode homoseksualsve. Allahu na mbrojt, ja Rabbi, për na i dënimi, wallahi ai që i ka një trëmen, i tutet kësoj pune, a di për çka? Se drona dënën Zoti. Zoti ka dënu popullin e lutit, vetëm e vetëm vllazën kur fillun burra me çu dashni, edhe gra me çu dashni, e atër vllazni këta kanë kundër fëmijëve mëre. Po këta kanë kundër lëzve tëna. E dini që organizata botnore shëndetësisë, me parametra, e ka mot, ka thonë shqiptarët sot mi të bu krejt ku janë, as 10 milion zbojnë. As 10 milion s'ka. Ka thonë edhe 100 vjetë, s'kan me metë edhe gjysë milioni. Pse? Që tu mos u martu, tu mos bo fëmi, ata është logaritit ti, edhe me fut këtë virusin e ri Peter Lokun, atëherë na kena mushdu, kena ma sivilu krejt. Allahu na falt. Allahu na falt. Qërë vlozmi, une jam të analizu këtë punë, kjo është drejtësia e Zotit që ka pe thamë. Une po thrasë në vetë disim dhe vetëm vetë disim. Allahu na mbroft, e u dhe zoft rinin, veç janë të lëllë, se shqiptarit nuk bëhet peder, shqiptarit nuk bëhet homoseksuals, bia shqiptarit nuk bëhet lesbike në emën të Zotit. Nuk bëhet, sepse kemi derdh gjak për këtë vend, edhe dojna me po këtë vend me fëmijë për tëre, ja me qene me kuca. Ja me qene me kuca, sepse dolim tërkuca pastaj. Allah e boft hajrë, e u dhe zëft popullin dhe rinin tonë, ja Rabbel Alemin. Qofshit faqe bardh, e falimderi shumë vëmendje, vetëm këtë fjali po ta qef me i thonë, se ko që ka me full shumë për burat e mëdhej, si që ka qenë Bajram Cur, si që ka qenë Izboletin, si që ka qenë Haxhizik, si që ka qenë Hasan Prishtin, e Ahmet Delihe, Ahmet Delia, Mehmet Gradica, Ahmet Seloci, Ukshin Kovacica, Bislim Bajgora, burra të mëdhej, cilët kanë me i dhonë begati, deri të burrat me krye komandantit tënë Adem Jasharin. Allahun gjennet në takoft, ja Rabbe. E pytën pejgamberin a.s. Ja Rasul Allah, ti je pejgamberi Zotit, që është muzatet me ty në gjennet. Tha pejgamberi a.s. Njeriu në ditë kiametit do t'jetë me atë që i dënë. Nëse na i dojnë a këta burra, Allahu këmë në taku me ta. A nëse e zjedhë dikush rrugën tjetër, Zotis ju hinë haka tyne, pra pizatet bashkë me ta. E matën e tash, me kënë pëdëni me kënë. Allahu na mundsoft, ja Rabbi, e na bashkoft, e na pajtoft, lutë në Zotin vllazën, që i me pajtu këtë popull. Inshallah mas gjumoje, kom i pajtu në 2 familje, se kam për hatër Zotin, atje kom e shku. Kom e shku aty të personin fjallë, me i pajtu. Pastaj mas forzit, nduhet me ecu në menerani, se kena një varrim të ati djallit ri, që u mbët aksidentalisht, në natën e shtunës dhe natën e dilës, e dje ka ndru jetë, 20 vjeqarë, vdekje e madhe, ma dhoftë Allahu mundësin me i pajtu edhe ato 2 familje, edhe vetëm e pajtim mundu me rujtë këtë shqiptari. Sepse kështu në kam mësu të partë të tamë. Këtyrnek, mund njonim, tha, ku e ke gjithë, tha, ti këtyrnek, tha, shti ku i kysyta vla, me kanë jetën ti, pikajt jeti, tha, qysh po më futi mu ku e ke gjithë këtyrnek. Për këtyrnek e kena të Muhammed Mustafaja, a.s. Për këtyrnek e kemi të burat e mdhej, trimat e mdhej, cili dësht, trim, kapetin, historin, kamtare, tën e gjenë që i mas pari ka shti mu pajtu shtartë me zveti. Edhe shqiptartë për me jetë për para. Po mos u pajtoj shumë në vitin 89, 90, 91, a kujtojni që na kishë një mua Allahu 98, 99 të na. Jo vloje. E tash, mas lufte, për mi se 1500 vllavrasje. Disa përdojnë 2000, s'po guzoj me thonë. 2000, a njonim tha që me argument të uqë. 2000, he, sa më surrëdh. Allah e vetë disoft këtë popull. Allah e vetë disoft. Falni se në ashta pak e zgjata, në ashta dikujna, nuk i pelqen kështu. Pa unë që kjo, valla, që kjo që jam. Elhamdulillah,
falendrej Allahun, shqiptar, gjys plisi e gjys apangë. Në emën të Allahut dhul xhelal. E vallahi ju du për hir të Allahut. Po më detyrani me ju dash se po më dëni edhe ju mu. Elhamdulillah. E Allah ju rujt e ju gëzof. Na vllazni jena të emre me tu diçka në kulum xhamis. E ke nis pak e del pak ma shumë. Do harnimet vogla. Po na vyni me koca na një mut, po pasha zeutin me koca, pak si dëp për del me muhabeti. Që mëni sët me një posto që sët keni mundësi, Petriti del atje, e qofshet faqe bardh, e ta përfundojmë i marë mirë, elhamdulillah, krasim që s'kemi pos kur gjë, vallahi mirë. E kam fjole për xhami, mirë kena mëri. Pse? Kjo është shtëpia juaj. Këtu kohise edhe ata që s'janë këtu. E dini, kanë shprejt interesim që baba ki halo se ka njësë më fol edhe unë e huaj ta jam antari atë kushit po vallahi. Vallahi l'adhim nuk të përzon huaj gja për këti veni kur veç të preashtesh vetën. E të preashtesh vetën mos marrë të qafë kush veç vetë vetja juj. Anajnë më të të rësu me integru këtë popull në rrugën e islamisë. Allahu na mësoft ja Rabbil Alamin. Të razon.